Zëri i tij e mahniti çdo shqiptar. Kur e kombinonte edhe me sharki, Hashim Shala knaqte këdo që dëgjonte. Por, që nga e mërkura, rapsodi i madh Drinicas nuk do të frymoj. Ai ndroi jetë në moshën 85 vjeçare. E ikja e tij në Amshim ka mërzitur shumë miqtë e këngëtarit, i cili gjithë jetën u mor me folklor. 19 shtatori i vitit 2018 dhe të shënohet një prej datave më të dhimbshme për folklorin, për etnologjin, për muzikën dhe këngën shqiptare, jo vetëm në Kosovë, po anë mund botës shqiptare. Rukiqi, që është studiusi filologjisë, thotë se Shala me këngët e tij sill tek gëzime e hare tek publiku. Në 1957, Hashim Shala ka fillu të këndoj së pari me Janus Rukiq. O, më lindi djale, u gëzova. Njëra ndër këngët e Shalës ishte ajo e titulluar Më lindi djale, e u gëzova shumë. Por i biri rapsodit thot se vargjet u bën për të gjithë shqiptarët, e jo vetëm për të. Babi ka kontribu për kumbin, për popullin, për shqiptarët, dhe i ka knu shqiptarëve historisë. Varrimi Hashim Shalës do të bëhet të enjtën në orën 13 në varrezat e kryshtitit në Dragodan, por këngët e tij do të dëgjohen edhe për shumë vjet tek shqiptarët.